Çështja e nisur në Tiranë në vitin 2021 për heqjen e mandatit të deputetes Olta Gjaç ka dhe e kthyer në mol sherrin mes opozitës dhe majorancës, ka përfunduar në Komisionin e Venecias. Kryetaria e Kuvendit Elisa Spiropali është drejtuar me një kërkesë për opinion duke nisur me parashtrimin në detaje të gjithë procedurës së çështjes. Mëtej, Spiropali ngrej 5 pyetje ku kryesore mbeten detyrimi i deputetëve që të votojnë sipas verdiktit të kushtetueses. Bazuar në parimet e demokracisë parlamentare përfaqësuese, a mund të detyrohen deputetët që të votojnë në një mënyrë të caktuar? Nëse ka përjashtime të tilla, cilat janë ato dhe a ka lidhje me rastin e mocioneve për pajtueshmërinë e mandatit të një deputeti? Cili është mekanizmi nëse ka për të detyruar deputetët të votojnë në një mënyrë të caktuar, pro, kundër, abstenim? Kjo është një pyetje thelbësore që ka ndarë edhe qendrimet e majorancës dhe opozitës, ndërsa një pyetje tjetër e rëndësishme që Spiropali paraqet është se a mundet gjykata kushtetuese të krijojë një normë të re kushtetuese e cila nuk ka lidhje me kompetencën e saj interpretuese të një norme në fuqi? A mundet gjykata kushtetuese të krijojë një kategori të re subjektesh aplikuese të ndryshme nga ato taksativisht të listuara nga kushtetuta? Pyetjet e tjera lidhen kryesisht me modelet dhe procedurat për të hequr mandatin një deputeti. Por, për kryetarin e Partisë Demokratike Sali Berisha, majoranca tregoi se nuk një parimet kushtetuese, ndaj, ai apeloi Komisionin e Venecias të refuzoj kërkesën. Thirrja ime për Komisionin e respektuar të Venecias, të hedhë poshtë me përçmim këtë përpjekje kurth për të justifikuar puçin konstitucional që Edi Rama dhe Komisioni Xhafa realizuar mbrëm ndaj gjykatës kushtetuese. Komisioni Venecias, i njohur zyrtarisht si Komisioni Evropian për Demokraci përmes ligjit, është një organ këshillues i Këshillit të Evropës, i përbër nga ekspertë të pavarur në fushën e së drejtës kushtetuese, i cili jep opinione për shtetet anëtare në Këshill.